tim të spak që përpos ish kryeministit Berisha janë intensifikuar dhe nga kreu i partisë i lirisë Zoti Meta. Sigurisht që duket që Zoti Meta është një njeri në hall, po ky nuk është një hall që na përket neve për t'ia zgjidhur, aq më tepër nuk është një hall që e ka në dorë për t'ia zgjidhur populli shqiptar, është një hall që ai e ka me drejtsinë. Dhe midis dhe në këtë hall që ai ka me drejtsinë, duhet të bëhet burr deri në fund dhe ta çojë deri në fund nëse i quan ai përballi me drejtsinë, sepse në fund fundit është pikërisht mënyra se si përballesh me vështirësitë që tregon dhe karakterin e njeriu. Tani nëse ke gabuar, sigurisht që duhet ta paguash. Po ka mënyra dhe mënyra për të përballuar për të përballur me gabimin tënd dhe me një drejtësi që në fund fundit shqiptarët kishin kohë që e kishin ndruar, që është ajo e të paturit një drejtësi që bën drejtësi. Tani nuk ka më asnjë që është më i barabartë se gjithë të tjerët barabartë, të gjithë janë të barabartë para ligjit dhe kushdo që ka abuzuar qoftë edhe me një pikë djersë të popullit shqiptar, duhet të jetë koshent që duhet ta paguaj këtë. Kështu që nuk kam asgjë për të shtuar në betejën që ose në problemin dhe hallin që Zoti Meta apo Zoti Berisha kanë me spakun. Kjo është një çështje drejtësisë dhe i përket vetëm drejtësisë të thot fjalën e saj. Po, si Berisha ashtu dhe Meta shprehen se këto janë, le të themi, sulme që vinë apo hetim.